Mirë se u rikthye në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Është një nga ato raste shumë simpatike kur në kamera, për një arsye çfarë do, nuk ka një dritë kuqe që ne jemi mësuar gjatë gjithkohës, kështu që po e marrim të mirë gjën. Armando Babani ka mbritur në studio. Mandi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi. Dhe ime gjithashtu. Shiko, ka qenë një diskutim në qarqe fëminie, rinie, fakti që ti e kishe emrin Armando? Jo, emri im ka një histori të bukur. Xhaxhaji, gjithë familja ka dashur ma vinin Alfons. Vetëm Xhaxhaji është Armand. Dhe është Armand, jo Armando. Armand është një gjendje civile, është shënuar Armando, por tashim pasaportë kam Armand për një gabim që ka ngelur dhe pastaj e lodhshme të gjithmosh burokracisë mbrapa. Xhaxhaji shkon në gjendje civile, i thot dyshës, dakord, do ta çoj unë ta shënoj, dhe shënon siç deshte ai dhe 3 ditë nuk erdhi në shtëpi. Përballja me emrat, kujt nuk e ka ndodhur, kam përshtypjen, bile kanë patur edhe përplasje forta gjyqësore. Në qovë se ti nuk do kishe qenë fotoreporter, pra nuk do kishte pasur ti instrumentin e aparatit fotografik, çfarë mund të kishe bërë? Ma kam bërë dhe herë tjetër këtë pyetje, kam thënë tregtar. Do ndiqnja gjurmë të gjyshit. Më mirë që je në botën e fotografisë. Fotografinë e parë ta kam zgjedhur, ndoshta fotografinë më ikonike të viteve 90. Një fotografi, bile unë vetë nuk e di pse e kisha harruar që autori ishte ti, po është një fotografi jashtëzakonisht e veçantë. Djaloshi me Shqiponjën quhet Dritan Kolonja tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Dritan Islami, është njeriu im, dhe të gjitha fizionomitë e tjera janë, nuk e di, të jashtëzakonshme. Si u gjendë ti këtu përballë? Jo, nuk mund të them si u gjendë unë. Unë nuk mund të gjykoj historinë sepse isha unë aty. Ishin ditët e revoltës. Bën një fotografi, më tërhoqi, e vetmja gjë që më ka tërhequr ishte duhet kesh qenë pjesëmarrës në ato kohë. Unë duhet jesh një farë moshë të kuptosh mungesën e yllit në flamurin që ai ka në. Imagjinon ato vite, mos ishte ylli. 25 vite i kishe si për... Një ekstravagancë e jeshtë. Jo, ekstravagancë, ishte 25 vite. Kështu që mungesa yllit ishte tregus që diçka po ndodhte. Mendimi im është që forca e kësaj fotografie është mungesa yllit për atë kohën që flasim. Në atë Shqiponjë që është aq dominante aty. Për kohën që flasim. Po përsa i përket fizionomisë, pra fytyrës së njerëzve, në qoftë se do mund të të bëj një pyetje në raport me mendimin që ti ke ti sot, në qoftë se do të fotografojë sot një grupim shqiptarësh të momentit, ti mendon që janë ndryshe nga këta? Nuk di të them. Varet nga gjendja emocionale e momentit, nga sa janë nisur për cilën, për çfarë protestojnë. Për shembull, fotografi shumë të bukura janë bërë kur studentët bën ato protestat, nuk e di, kishin ato probleme të mëdha, ishin ca protesta shumë të bukura që u bën kur zonja Nikola ishte ministre e arsimit. Ja, nuk kam qenë shqiptar. Ne u largua, po e di që s'ke qenë. Kalojmë në foton tjetër. Ja ku është një foto dhe këtu duhet të qëndroj pak në... Ti e ke djekur shumë sportin. Po. Në mos gaboj ti vitet e fundit ke jetuar në Gjermani, atje ke punuar për një organizatë shumë të madhe, për Agjencinë Europiane të Lajmeve. Agjencinë Europiane të Lajmeve. Për sportin gjithmonë, për fotografimin ose televizimin e sportit më ka bërë një gjë shumë përshtypje. Fuqia e jashtëzakonshme e detajit që të ikën, sepse portieri duhet ta grushtojë topin, po ti duhet të jesh atje kur portieri grushton topin. A nuk është ky një si misioni pamundur? Do thonja që fitohet me eksperiencë, fitohet me kalimin e kohës. Pra ti mund të edhe ta presësh atë gati në kuptim të intuitosh. Ti do ta ndjekësh, por mos harro që është edhe teknologjia që të ndihmon. Domthonë është një bashkëveprim midis teknologjisë dhe zotësisë që fitohet me kalimin e viteve. Pse kam një përshtypje që ti një ngjarje jetësore tenton ta trajtosh si art, po vetë nuk e qenë i predispozuar të fotografosh art të mirë fillt, si me thënë, këti, spektakl, balet, këti, diçka të kësa natyre. Ade, dhjetë që unë jam gazetar, fotogazetar, kështu që mundohem të japë anën kronikale të ngjarjes, në qofë se ishtoj dhe pak art brënda, akoma më mirë, mendoj që je kam arritur.
Çfarë mendimi ke ti për plisat kuqezi? Respekt. Në këtë fotografi, kjo fotografi do kishte qenë ndryshe nëse ata nuk do ishin këtu? Muam duket sikur ata janë një krenari kombëtare, një ngjarje një element shumë i rëndësishëm i shqiptarit të sotëm. Do thonë që plotësojnë kuadrin shumë mirë. Një detaj i sportit ton që plotëson kuadrin shumë mirë. Shkojmë në foton tjetër? Pra, kronikalia, shiqar gëzimi që ka, shiqar mbështetje që ka, shiqar krenarie, po mbi të gjitha kam një përshtypje që është një gëzim i pandotur i njerëzve që i gëzohen sportit, ose kombit, ose fuqis, ose mëngëti fitores. Një fotoreporter i bën më përshtypje ajo që ndodh me ata burra të rinj me plisa me shqiponj, apo kjo që ndodh këtu poshtë? Sëmë të në... është, do thonja, celebrimi. Festimi. Festimi, se e thash në... Jo, celebrimi është gjithashtu. Festimi është, sepse shiko çfarë çlirim emocionesh ka nga të dy palët. Dhe gjithmonë në zgjedhje ti do bësh, mund të ishin të tre futbollistët, mund të ishin me kokën me fytyrën drejtim, por ka qenë fati im dhe momenti që nga kapur që kam dhe fytyrën e një futbollisti. Janë dy palë emocione, nuk është vetëm publiku përballë. Ok, regjia, shkojmë një fotografi tjetër. Gjithmonë më ka bërë përshtypje kjo. Tani duhet të flas pak për trajnerin e kombëtares së Shqipërisë. Në qoftë se ti do kishe bërë, pra do kishe shkrepur, ta supozojmë, 100, do kishe bërë 100 shkrepje, ky njeri do kishte pasur 100 fizionomi të ndryshme të fytyrës së vet. Pse të ka bërë ty përshtypje dhe ke vendosur të publikosh këtë imazh? Sepse personazhi është jashtëzakonisht i ftohtë për fotografin. Ah, okay. Dhe në një moment të caktuar e lëshoi veten. Ai moment ishte imi. Ah. Do të thënë mbrapa murit të madh të mbrojtjes personale emocionale ka një moment që pikërisht duhet të jesh ti Zoti që të gjesh momentin kur ai çliron emocionet e tij dhe me atë moment të tregoj diçka. Armando, në që ti si fotoreporter ke bërë këtë fotografi, të ka bërë ndonjëherë përshtypje çfarë mendon ky njeriu brenda mendjes tij, si më thënë, e njeh ti personazhin këtë rast? Çfarë mund të thuash ti për të? Ke një ndjesë si çfarë do? Absolutisht jo. Unë mundohem që me fotografinë time të tregoj diçka, por unë e kam pamundur të futem në mendin e tij. Kalojmë në një foto tjetër? Më bën përshtypje kjo foto gjithsesi. Shiko, ta kam vendosur të vetmen foto personale, sepse natyrisht një njeri ka elemente të feminisë nuk i humb kur. Edhe aty brenda, po, ta kam vendosur këtë foto për të pyetur për babain tënd. Çfarë rezumeje përfundimtare, finale, ke për këtë njeri, për këtë zotin babani, senior? Një shok shumë i mirë dhe një mbikëqyrës jo mbytës. A jo mbytës? Jo mbytës. Liberal? Gjë që më ka mësuar që edhe unë të jem me fëmijët e mi në i tillë. Në këtë moshë të merr ty në një mënyrë malli për të? Më merë, mali më merë, nuk diskutohet, por kam fatin që, si që kam thënë dhe herë tjetër, kur kujtojmë ata që nuk janë më, si që është në rasin në konkret babaj, por të pak të ngëzojmë ata që i kemi akoma një jetë, si që është nëna. Okej, kalem në një foto tjetër, regjia, mos harojmë, një pjesë, kë foto që sa po pam nuk ishte bërë nga Armando Babani, se duhet e këtë bëdi kusht tjetër, kush e ka bërë? Petrit Kumi, i madhi Petrit Kumi. Pra një fotograf profesional dhe shumë i njohur në Tiranë. Me shumë emër në atë kohë, po. Ta kam zgjedhur këtë foto jo për shkak të fotos per se. Si më thënë, okej, zogjt në fluturim, etjera, etjera. Po, ti vetë ke kaluar disa vjetë jashtë Shqipërisë dhe ke marrë vendimi që je kthyer prapë. Qa mendimi ke ti për këtë diskutimin relativisht të vogël, pak të pafuqishëm, gati me një lojë moskokçarje që në Shqipëri bëhet për shpopullimin, për largimin e njerëzve? Si është të largosh nga Shqipëria? Si të mbetet Shqipëria? Qfar ndodhë me ty gjatë kohës që nuk ishe në Shqipëri, në raport me Shqipërinë? Si e shihje, si e ndjeje, si e perceptoje? Nga eksperiencë personale, do thonje që
sepse në radh par duhet të sjerën diçka që unë nuk kërse ika nga Shqipëria për nevojë ose për bukë negojës ose për një vendim personal për të zgjedhur një hall. Unë thjesht ika nga Shqipëria, siç thonim në kohë përpara, u transferova. U transferova brenda kompanisë për cilën punonja, u transferova në zyrat qendrore. Kështu që mbaroi kontrata ime 6 vjet, më ofruan kontratë tjetër 6 vjet tjera, nuk më dhe këtu do të dal ke pyetja juaj. Nuk ja vlen të marr. Ti për shembull, me që jemi miq shumë të vjetër dhe ke bërë fotografi të dasmës time, mund të themi ke fotografi ke pyetja jote? Edhe do të thonja që ne jemi mësuar ndryshe. Unë arrita të kuptoj një gjë, Gjermania është shumë e mirë për dikë që me të vërtetë është nevojtar. Po për dikë që është në Shqipëri është një niveli të mesëm, e lartë, ne jemi mësuar ndryshe aty. Ne jemi mësuar me shoqërira, ne jemi mësuar me diellin. Gjëra që për dikë duken shumë gjëra të vogla, por në jetën e përditshme ti ke nevojë, ti fillon të më fal, të merr malli për njerëzit. Të merr malli për diellin, për shoqëritë. Kështu pra që në një sens të merr malli për Shqipërinë. Nuk diskutohet, është pjesë e madhe e jetës tënde. Një veshje me doktor Berishën? Po. Që në vitet e para, bile edhe para rënjes unë nuk e harroj diçka personale, më ka shëruar gjyshen. Shumë vite përpara demokracisë më ka shëruar gjyshen, shumë fakt personal, por që unë nuk e harroj. Kam një përshtypje që ti që këtu janë përdorur disa filtra, jo, absolutisht jo. Absolut, thjesht është kryer bardhëzi, nga ngjyra është kryer bardhëzi. Të duket sikur ka një element plastik teatral këtu në një sens, si më thon, nga që është kontradikt, nga që është kontradikt. Nga që është kontradikt. Po ta shikosh diellin është kontradikt. Të diçka teknike të kam fjallin, jo... Të ndimon, e ndimon Berisha një fotograf pa dashje për të marrë fotografin e vetë? Ka elemente të cilat janë të mira për aparatin, për procesin e bërjes fotografisë? Mendoj që bashkë me disa politikanë të tjerë shqiptarë është nga numri një, do thonja, për ekspresivitet. Ti në çdo moment mund të bësh diçka të mirë me doktor Berishën. Nga ana fotografike flas. Me qëra fjala, pse dal keq në fotografi? Përgjithsi, çfarë më ndodh nga pikpamja profesionale? Çfarë të keqe kam unë? E para është kush e thotë që del keq. Duhet të kush e thotë. Okej, se që në këtë sekond fillon bëhet debati që nuk përshtatet këtu. Shkojmë regjia në një foto tjetër. Kur të kam intervistuar ty në Agon, ti atëre kishe bërë një foto kryeministrit që sa për kështë e vendosur të mbyllë të Agonin, një foto i kështë bërë ku nga përshkak të kontradritës, avulli i kokës ishte një element dramatik për të treguar që... Në ndorë 2013. Është, që koka e njeriu dhe mund të daldiset. Pse se që kjo fotografi ka që një fotografi e madhe, kam një përshtypje, kam të drejtën të them që mund të ketë ndodhur edhe kështu. Që këtu është bërë një crop, pra një mbyllje, një lloj si jo, fotografia origjinale është portret, komplet portret. Po këtu është për thjesht është për herballi. Dhe është bërë origjinale është thjesht portret. Dhe është bërë që të duket ai i nat, si më thënë? Jo, unë nuk bëj kur bëj fotografitë e mia nuk nisem për t'treguar ke dikush, domthonë për mundohem të tregoj historinë për cilën po fotografoj atë ditë. Nuk e mbaj mend në çfarë konference shtypi ka qenë kjo, por mbaj mend që ka qenë diçka që ishte agresive. Atëherë nuk mund të shkonte një fotografi e qeshur, do shkonte një fotografi, po themi, agresive. Brenda tonalitetit të përgjithshëm të komunikimit të momentit. Për të cilën po flitej? Kalojmë në një foto tjetër. Kjo është një foto tjetër e Ramës. Duhet të ka qenë një ekran ai mbrapa apo ka qenë një dritare? Jo, ka qenë dritare, ka qenë dritare. Ka qenë dritare ku ka patur kur? Thjesht është luajtur me dritën, asgjë. Dhe mandi, këtu duket sikur gjithë telat e shkurtër të ndërmarrjes së Shkodrës, si më thon, më duket gati një si më thon, cili mund të jetë alegoria e kësaj e kësaj foto. Si më thon, çfarë tenton fotoreporteri, gazetari, njeriu i lentes të nxjerr këtu? Thjesht do thonjë që atë ditë nuk është ruajtur, asgjë më tepër. Okej.
pas ka qenë shumë kështu e zakonshme. Mendova që atë ditë nuk i kishe përdorur trefazorin, për shkak mund të kishe thënë se ndoshta e ka përdorur. Mirë, këtu vim tek gati-gati si në një plonzhon të një portieri i cili hidhet në një moment për të grushtuar topin, ta supozojmë fotoreporteri ose televizioni, kam një mik Arben Milo i cili punon me një trup që merë sportet europianet, nivelit shumë të lartë, dhe nga që është i shkëlqyer si operatore, e caktojnë vetëm për të marrë detajin, ato që ka jerë zakonisht shumë rëndësi, pa cilin ndeshjet e sotme nuk funksionojnë. Pra, kapja në ajer e asaj tymëses atje? Flakadanit. Duhet të tregonje në ditën time të punës, po e them në thojza, duhet të ishte bllokimi parlamentit nga deputetët e Partisë Demokratike. Bëhet e lodhshme gjithmonë e njëjta fotografi, gjithmonë njerëzit në mes, ai Flakadani, ai Tymi, dilni për jashtë. Të nesmen njerëzit, Flakadani, Tymi, dilni për jashtë. Kështu që gjithmonë ti kërkon diçka dhe patafat. Ti e përdor shumë shpesh këtë patafat. Ne e dim shumë mirë që nuk është çështje fati. Zoti ndihmon të mirët. Po, kjo është e vërtetë. Vim këtu tek ky moment i klasik i përballjes, si më thënë, edhe më pak më fizike, pak më drejt për drejt, ke zona e që mund të bëhet boring në një kuptim, po kam një përshtypje që ose më saktë kam një pyetje, me aparat ose jo, e ndjeni ju që monitoroni parlamentin në këto tonalitetet komunikimit, e ndjeni dramaticitetin? Normal, kur dikush... Ka një gjë që ne si publik nuk arrim ta kuptojmë dot? A, këtë nuk dy të them. Këtë nuk dy të them, por kur je aty, ti mos harrojmë që edhe njëri, dhe kur shikon dikë, nuk ka rëndësi, ana, nuk dua, në profesionin tim, gjithmonë jam munduar, nuk e di sa e kam arritur, por jam munduar të jemi pa anshëm politikisht. Kur shikon një person që tenton dhe atakon dikë tjetër me një tymuse që është edhe rrezikshme për syta, për fytyrën, normal që të tërheqë vëmendje dhe nga ana gazetareske, nuk mund të linje pa e bërë. Se kanë reaguar, a kanë reaguar në një formë, zotrinë që janë në qëndër të kësaj fotografie, se me dhe një këtë akuar ti në njërët, kanë thënë që mandi, ne kemi një foto, se e ke bërë, se me dhe kuriziteti. Jo. Do të për shumë që subjekte të thonë, kur takojnë ty që mandi ti më ke bërë një foto, si shta shumë për shumë, për para ose bë një diskutim, të themi më analitik raport me atë foto? Jo, nuk me ndoj se më kanë dohë, mund të këtë qenë shumë fare pa, aq shumë e parëndësishme sa nuk më kujtohet. Mandi, cila është foto që ti ke bërë që është foto më e famshme e jotja? E kam thënë historikisht në çdo shtërënie e bustit të Emir Hoxhës. Është fotografia që nuk do të mund të ndodh më në jetën tim. Cila është foto që ti ke menduar që është foto ku vërtet ke patur një fat të jashtëzakonshëm? Fat të jashtëzakonshëm. Është një çik shumë fjala fat, është një çik. Po pra, se i lë shumë hapësirë rastësisë. Mund të kenë qenë ngjarje dramatike që kam qenë vetëm unë dhe i kam bërë vetëm unë, por ama kur kam dalë që ande e kam nxjerrë lotë, edhe nuk mund të them fat, sepse mbi gjitha dreqja e mori jemi dhe njerëz, jo vetëm gazetar. Natyrisht. Po, për shembull, kur ke aparatin, e ke kuptuar për shembull sa momente të caktuara, sa njerëz dhe sa gazetar je, si e ndan ti atë? Gjithmonë jam munduar ta le të ndaj profesionin nga njeriu, por ka momente të veçanta në jetë. Por ishte e pamundur, domun fotografonja dhe më dilin lot mbrapa aparatit. Kjo është një foto që praktikisht tregon shqiptarin e momentit. Caqese me relativisht pak gjëra, gati me një lloj tamam një shqip, gati zotrinjve ja u përfituroi edhe formën e kokës ose mënyrën e sjelljes në rrugë. Ata s'kan asnjë faj. Dhe natyrisht ne kemi gjithë themi respektin njerëzor për atë që ata përfaqësojnë. Po këtu ngjajnë të varfër, po ngjajnë pak perandori otomane, ngjajnë jo shumë glorioz, si më thënë, cila ishte arsyeja që të duk e nevojshme për ta bërë këtë foto? Si më thënë, kujt dëshiron të i flasësh ti me këtë foto? Thjesht tregoj përditshmërinë e njerëzit. Përditshmëria jonë. Është një pjesë e përditshmërisë tonë. Çfarë mendimi ke ti për këtë foto? Mbasi e ke bërë. Në kuptimin kur e shef, cili është mendimi që të vjen në një diskutim personal, individual? Thjesht për ditëshmëria. Edhe unë edhe ti kemi qenë me një qese që kemi bler fruta ose zerzavate ose dhe bukun ose është e përditshmja jonë.
Bile, e treguar në një farë mënyrë. Bile, unë nga që kam bërë punime në shtëpi tutat, i kam dhe me njolla, edhe, si me thënë, është vërtet një ngjarje madhe e kritikave të mëdha kur dalë me... si me thënë, edhe unë, a i shqiptar jam, bile, në mos po njëri prej këtyre të dyve, mund t'jemi në një rrethant tjetër. Por, këta njerëz nuk i gjej shumë të gëzuar gjithsesi ata që shkuan, ëh, gati një përditshmëri të relativisht të pa, jo shumë të lavdishme. Shiko çfarë dua të diskutoj, ke kjo fotografi e Papa Bergoglios. Pra, gjithçka lëviz, vetëm papa jo, tregon që ti ke qenë gjithashtu i lëviz, ti ke qenë edhe ti ke qenë në një makinë, çfarë ndodh? Jo. Është thjesht teknik. Është thjesht teknik fotografimi. Shiko, regjia, mereni përballë nëse është e mundur pak një plan të madh, a mund ma tregosh si? Jo, thjesht i ndjek figurën me shpejtësi shumë të vogël quhet. Me shpejtësi shumë të vogël ti e ndjek figurën dhe figurën që ti e duke ndjekur është i palëvizshëm. Aha. Dhe gjithë tjerët dalin nga që ti je me shpejtësi shumë të vogël, të gjithë me shpejtësi shumë të vogël të filmit, të hapjes të fotografimit, të hapjes të diafragmës, të mos gaboj. Të hapjes të fletëve, jo diafragmës, të fletëve. Çka ka thënë Vatikani për këtë foto? Këtë nuk e di. Unë bile gati më shkonte natyrshëm të bëja pyetjen sa lenge ke shitur. Është pyetje për gjithë shqiptarëve. Okej, okay, fare di, ç'më thua. Mirë, kalojmë në një foto tjetër. Kjo është pyetja e fundit? Kjo është fotografia e fundit. Wow. Shumë shpejt na mbaruam. Mirë, kam edhe disa minuta, duhet të bëj ca pyetje. Kam qenë gjithmonë kureshtar për grupimet e njerëzve që kanë të njëjtin profesion. Sa herë të kam intervistuar unë ty, gjithmonë ta bëj këtë pyetje. Sepse duke të njohur ti je i sjellshëm për parki largët, jo mendje madh, por me një lloj krenarie që mund të mbështillet në ca veshje interesante. Si është sot bashkëjetesa brenda grupimit të fotoreporterëve? Kur ju konsideroni fotoreporter të një stili të caktuar, ndërsa sot fotoreporter me telefon janë të gjithë njerëzit që qarkullojnë në botë. Nuk mundi thuash fotoreporter, mundi thuash që mund të kapi momentin dikush me telefon, por cilësia është e pamundur. Cilësia si në këtë vështrim, ashtu edhe konceptualitet. Edhe konceptualitet. Profesionalizmi është profesionalizëm. Për shembull, kur ti sheh fotografi spektakolare që i kanë bërë njerëz të zakonshëm, ja u kupton atyre mënyrën se si e kanë bërë atë çast, ajo që ka mund të ketë ndodhur? Jo, unë do të thonjë një gjë tjetër, për shembull, që kohët e fundit un kam disa fotografi që i kanë bërë me telefon dhe që kanë hyrë në shërbimin tonë, në shërbimin e agjencisë për cilën un punoj. Ta kam fjalën që cilësia teknike nuk do të thotë, me që ty telefonit ofron një cilësi teknike sot me teknologjinë, kjo nuk do të thotë se kushdo u bë fotograf. Është syrja që e ndan në shërbimin fotografik. Cila është një gjë që ti do kishe dashur ta bëje, por për arsye të caktuara nuk e ke bërë? Për shembull, do kishe dashur të ndiqje një personazh, për shembull, ta supozojmë si kryetari i Bashkisë së Tiranës, 24 orë në ditë, në të gjitha ambientet që shkon, gjithë ata që takon, mënyrën se si sillet për ta fotografuar për motive, për shembull, të investigimit? Me një kusht, të më jepte fjalën që nuk do ndikoj fare që unë isha pranë tij. Të bënte fiks ato gjëra që bën në jetën e përditshme. Ajo do ishte një diçka ideale. Okej, okay, po mund ta kishe bërë ti këtë veprim edhe pa e ditur fare ai? Pra është e pamundur, sepse ti nëse do ta ndjekësh, do ta ndjekësh në momentin që i ngrit nga krevati, po themi deri në momentin që shkon në krevat. Nuk e kisha fjalën për elementi propagandistik se ata e zgjidhin vet. Unë po them për ta fotografuar njëri pa dijenin e tij, me qëllim që ti shërbehet opinionit publik, për ta lavizuar atë njeriu si proces, për shkakun të intrigon, që jo, nuk do të rishte. Nuk do të rishte. Personalisht nuk do të rishte. Në cilin moment të profesionit të ndjet ti tani, si pas kur ti e analizon, që ndodh me ty tani, nga pa me profesionale? Shijoj frutët e punës shumë viteve. Shpirtërisht, i kthehem, i mendoj, i rimendoj. Je i qetë? Jem i kënaqur. Dhe nuk është pak në ditët që kalojnë. Pyetja e fundit ka të bëj me të vetme pyetje personale, po të ta konfeksionoj në mënyrë të durueshme.
ti e gjysh? Dy herë. Ke dy vajza shumë të mira. Jam martuar dy herë. Po. Zonja Babani është shkëlqyer. Në qoftë se do të kishe bërë një fotografim vetes tënde nga vepra njerëzore, sociale, të komunikimit, cili është, dhe kjo është pyetja që i duhet i bëhet njëri që ka bërë aq shumë fotografi me njëri dhe vetë, aq shumë personazhe, aq shumë kronika, aq shumë momente njerëzore, në qoftë se do fotografoje veten tënde tani, si do ishte Armando Babani? Zoti që i ka dhënë gjithçka që ka merituar. Pra i lumtur në një sens. Në 99.9% po. 100% që nuk ekziston. Natyrisht. Shumë intensitet dhe ritëm ka pasur intervjuën sot jo se dyshoja, Mandi. Është gjithmonë kënaqësi që ti vjen në studio. Është gjithmonë kënaqësi ti është përballë te. Të falenderoj me gjithë zemër. Të dashur teleshikues, Armando Babani, fotoreporter, i pranishëm gjatë gjithë kohës, momentet interesante të vendit vet. Ta natyrisht, ju mund ta ndiqni sepse këto kohë e ka liberalizuar komunikimin me publikun. Në Facebookun dhe Instagramin e tij vë gjithë punët që ka bërë gjatë gjithë kohës dhe janë të hatashme. Ne morëm vetëm një seksion, një pjesë të vogël të fotografive të tij që na lejojnë kohën televizive. Ne do të takohemi përsëri të martën që vjen deri atëherë, ju paçi një javë të mbarë.